Në Izberish, në rrugën tre dëshmorët paraqitet një situatë tepër e rënduar në infrastrukturën rrugore. Qytetarët hasen çdo ditë me këtë problematikë dhe nuk po merr zgjidhje nga pushteti. Zona Izberishtit në rrugën tre dëshmorët haset çdo ditë me mungesën e infrastrukturës. Rrugët e paasfaltuara janë shqetësimi kryesor i banorëve të kësaj zone, e cila është ndër më të populluarat në këtë qytet. Punimet për rikonstruktimin e rrugëve të brendshme nisën kohë më parë, por për arsye që ende nuk dihet ato u ndërpren, teksa banorëve nuk u dha askush shpjegime për këtë situatë. Mësohet se problematika në këtë zonë është edhe rjeti dëmtuar i ujrave të zeza dhe pusetave të hapura.